Shqyrtojmë gjitha nismat, të cilat kanë natyrë të ngjashme, sepse kështu thot rregulloria, kështu vendimi i komisionit. Dhe ju marr vendimin? Të jo, do ta marrim. Ah, okay, jo se ta di ky është vendimi. Sipas rregullores, kur nismat kanë të njëjtën natyrë, ato shqyrtohen së bashku, ne s'do bëjmë disa ligje për të njëjtën çështje. Po, ai është ligj që ka të bëjë me këtë ligj? Ndoshta, nuk pa. Është kështu. Por do duhet që ne, relatorët, të koordinohen me njëri tjetrin. Tani, zonja kryetare, ju... Ne do ta shqyrtojmë, se do t'jemi ftoht. Tani, se ne pun po bëjmë. Po jeni shumë të ftoht. Ne jemi ftoht, edhe ato që thoni ju do të shqyrtojmë. Ju në qëllimin tuaj jeni shumë të ftoht edhe shumë të sakt dhe shumë të zot. Zonja kryetare, ky parlament, se unë jam edhe antar i parlamentit, përveç se ne jemi komision të ligjeve. Po, ju jeni komisioni i ligjeve. Ne do të punon ton. Po. Nuk kemi këtu asnjë diskutim për të folur. Zonja kryetare, për mendimin juve, ju shqetëson fakti. Juve, zonja kryetare, ju shqetëson fakti. Zoti Zoti Shehaj, ju lutem, foltore, juve u shqetëson zonja kryetare fakti që mbi 1 miliard euro shkojnë te individ që nuk dihet se kush janë. Ne diskutojmë për nismat tuaja dhe nuk paragjykojmë, jemi të ftohtë. Me këmë në tokë dhe kaq tani 1 miliard euro shkojnë tek individ që nuk dihet kush janë, shkojnë kompani offshore. Okej, faleminderit zoti Sheaj, kemi përfunduar mbledhjen. Zoti Shea, ju keni ardhur për prezantim, këtu s'keni ardhur për diskutim. Jo, dakord, ju supozoni që ju s'keni nevojë, ju nuk keni ndërmend ta shqyrtoni, ju keni ndërmend që ta bashkoni me një nisje. Ju nuk keni pse bëni fushat politike këtu. Ore, ne jemi në punë këtu, në punë ne ndjekim rregulloren. Sipas rregullores kemi për detyrë të marrim nismat me natyrë të ngjashme. Në lidhje me ato që thoni, s'po ju kthejmë përgjigje, do shqyrtojnë relatorët, do marrim mendimet e ministrive përkatëse dhe do kemi një diskutim dhe juridik dhe politik. S'është ky momenti. Ju lutem tani, po ju respektojmë, po respektojmë rregulloren, ç'është ky diskutim tani? Patjetër që do ta diskutojmë dhe nismën e zonjës Tabaku në të njëjtin moment kur do shqyrtohet nisma juaj. Kaq. Tani, ju lutem, zoti Bylykbashi e ka kërkuar fjalën. Për çfarë kërkoni fjalën zoti Bylykbashi? Për procedurë, po. Zonja kryetare, ishte seancë prezantimi, po bëhet ju pyetje.